Bir Roma. Mir se na el de Tiona. Mirë mbrëma Zeynepe, mirë mbrëma Diona. Mirë se na erë gjitha. Mirë se gjetëm. Besoj që sonte doja kalojmë shumë bukur këtë webinar. Si mund të kalojmë që kur dojmë ta zhvillojmë bashkë me Dionën, si kjo të energjizon. Edhe para po alema kur të shohim, e gjithë ju ju që na u keni bashkan gjithë, mirë se na keni ardhur. Mirë se e gjeta. Sonte të do zhvillojmë temën si të ndjesh më shumë energji në jetën tënde. Zgjedh se si do ta ushqesh mendjen, merr fuqinë tënde, mos të joni të tjerët të vendosin për ty. Pra, ne dyat dhe ju shumë tjerë që jeni këtu pranë nesh, e shumë e mirë antarë të empowerit, janë ata që të vendosen të marrin energjit me mësimet të duhura dhe të rrugtojnë bashkë gjithë jetën e tyre me platformën I Am Power, unë jam fuqia. Për ata cilët sonte janë për herë të parë, unë jam Zeynepe Muçaj, trajner motivuese certifikuar po nga kjo platformë dhe antare e përhershme si dhe antare e stafit të zgjeruar të platformës I Am Power. Jemi këtu sonte tregojmë nga eksperiencat të jetës tonë dhe me mësimet e specializuar në këtë platformë, cilat po bëjnë ndryshimin dhe transformimit pra nga dhëmbjet fizike apo nga dhëmbjet emocionale që po i transferojmë në energji pozitive. Unë jam njëra ndër ato, cilat pra më shtyri një sfidë shëndetësore, kërkoj diçka më shumë, dhe pash si drit fund tunelit mu shfash momentin kur pra kur nxënësi është i gatshëm su si paraqitet para dy vitesh me një postim mu paraqit me Mosa Thashi, mentorja jam e mrekullueshme. E mora mundin për një minutë e lexova atë postim dhe unë e ndjeva. Pra vibroi energjia ime direkt me atë aty që ka kërkohej. Nga jo dit, unë u antarsova me kosto zero, me nivelin falas. Dhe çdo dit e ma shumë, e shisha që unë po ndryshoj, pra që nuk është gjithë qka dhimbja fizike, mund transferuat në ata të bëjmë ndryshimin emocional. Se më rëndësishme është të ndjehemi mirë tani, pra ju apo ndjeni mirë tani sonë të meneve. Po, Zeynepe. Më po ndjejmë mirë tani, e po ndjejmë edhe më mirë me juve këtu, dhe edhe unë pra gjatë këtyre dy viteve, çdo ditë më shumë, jam ndjerë mirë, se gjitha më rëndësishme është të ndjejmë mirë tani. Së mund të jetoj me të kalumen, as të ardhmen, mirë po e rëndësishme është që të ndjejmë mirë tani. Dhe unë këtu mësova, se çdo ditë ndjejmë mirë, çdo ditë është tani. Mund të flasim shumë, mirë po ti përzgjedhim diçka më kryesore. Të gjithë kemi dëshirat e shumta për cilat lutemi që të realizohen. Universi çdo kërkesë apo dëshirë që e kemi e pranon me automatizëm. Por pengesa e manifestimit krijohet në momentin që ne dyshojmë në realizimin e saj. Universi nuk një dy mendësi, ose beson dhe manifeston, ose nuk beson dhe manifestimi dështon. E shumë më rëndësi që afirmimet të behen në kohën e tashme, për shembull, unë jam e lumtur, unë jam sukses, unë jam shëndet, unë jam e pasur, unë jam rinje përjetshme e të tjera. Gjithmonë në vetën e parë në kohën e tashme. Në asnjë mënyrë afirmimet zguxojnë të behen në kohën e ardhshme, sepse universi çdo gjë që ndodh dhe e pranon është pro tani. Ne të gjithë jemi qenie të dashura dhe kemi fuqinë brenda vetes dhe çdo përgjigje kemi brenda vetes.
por ju vem kapak e si lejojmë të dalin si përfaqe dhe këtë e kërkojmë nga jashtë. Fjala dritë pra ka fuqi për jetësim dhe veprim magjik. Drita është përmbajtja e gjithë jetës toksore dhe asaj qëllore. Ajo jep magji jetës sonë dhe gjithë universit. Drita ndonë ditën me natën. Ajo kryon mëngjesin dhe mbrëmjen. Drita kryon koloritin e ylbirit. Dhe ne, kur lejojmë dritën tonë të dalë jashtë, i japim kolorit vetës, jetës dhe gjithëve rreth nesh. A ka pra fjalë më të fuqishme dhe që të mbush me energji se kur thuhet, ti je dritë, drita e syve të mi, drita e diellit, drita e shpirtit, drita e hënës. Pra lejoje dritën të dalë nga brendësia jote dhe jepi kolorit jetës, familjes, shoqërisë dhe gjithë universit. Ne kemi shumë drita këtu, e kemi edhe një dritë, po me emrin dritë që po na jep shumë dritë në platformën I Empower që e përshëndes e gjitha ju tjerave këtu. Diona. Faleminderit shumë Zeynepe, të dua shumë. Ju dua të gjithave. Diona, mos ti marr minutat. Jo. Unë ju përshëndes të gjitha ata që janë pjesëmarrës në këtë zonë. I përshëndes nga zemra. Dua të flas dhe të cekje se çdo njeri ka ka një sfit edhe për këtë arsye marrin pjesë në këtë zonë edhe në këtë platform. Unë jam shumë e knashme me klubin I Am Power. Me të vërtit e kam pas një sfit po kaluse falë klubit I Am Power. Sonte dua të flas pak për punën time për instruktore. Se gjithmonë jëmë kone aktive gjithka, e sa duat të cveki me anë të që për isha gratë edhe për më të rihekin shumë, duat të flasë pakës për instruktore. Unë përrej me di puna, jam edhe në ambulantë edhe instruktore. Një për një klientë e jonja një ditë të takoni edhe më fatë. Diana, për më pëlqenë platforma juaj, klubi juaj I Am Power. Sa herë tha, po ju ndëgjoj dhe për shof dhe në Instagram dhe në Zoom, tha, unë duat të jenë pjesë e juja. Thash, shumë mirë e ki, tha, unë e tha, du më bota se ti tha gjithmonë tha, je pozitive. Para 10 vjetë e kishte marrë vjenë aja tonë, dhe po më thatë, Diana, tha, ti asë një herë, tha, unë sa herë gjithë ma ki, tha, më kujtuar në fjallë të tua, ta që më kjetan, tha, kjeri është i joti, grahi si me qeni joti, se për ndryshë nuk më thovash. Edhe me të vërtit, më kalon për shtipje shumë më dhaja, edhe falem dërej shumë, është i klubin tonë, kam, është antare klubin tonë. Edhe, unë pëlqe që mi dha këto komente. Unë ndjeva shumë një. Edhe ta më në tema jonë po lidhët, si të ndjevesh me shumë energji në jetën të ndër. Dua të flasë pak për gratë, edhe vetë jam grua, i falendrojnë nga zemë edhe nga shpirti, zhjënë si do të aushesh mendje. Do me thonë komenti i klientës më mbla për shtipi shumë në këtë fjallë, edhe pra ta e kom përzhjënë këtë shkrim, besme që ju pëlqenë, zhjënë si do të aushesh mendje. Merë ku që jenë të ndë, mos lejo të tjerë të vendosin për ty. Se cili shpirt që vjen në këtë botë, vjen i mbushur nga Zoti me energji. Se cili linë për një arsye. Energjia e Zoti që të përmbushë limit e ti dhe synimet e ti, nga sfidat e jetës tonë. Kjo energji edhe mund të zbehet, por ajo është gjithmonë brenda nesh dhe është detyra e jonë ta kuptojmë energjinë tonë. Ta duam veten tonë dhe mos t'i lëmë të zbehet por ta përdorim energjin edhe nga Zoti. Dhuratën e ti për të e përmbush synimet tona. Në vitin 1999, gjatë luftës, fatkeqësisht, ballafaqime me familje të ndryshme, që më ballafaqu edhe i kam pa, me lindi një ide që të bëna instruktore. Mirë po, ishke rriti, rrethonat, mentaliteti, ishke pak shumë i doktë, të i pa gratë që kishin nevoj për më mbo shëfere,
dhe s'kishin mbështetjet e kërkush, më lindi ideja për më bëjnë instruktore. 6 vite e kam bajtë të ndridhur atë mendim edhe atë brengë se të, si të bëhen instruktore. Ideja dhe qëllimi u shëndrua në dëshirën time të zjarë. Pat keqësisht për shkak të paraqitjeve, mentalitetit të dobët, mos vlerësimi kjo dëshirë zjarë mbeti e shtypur për 6 vite, por ajo nuk u zhdukur. Nuk ka rëndësi gjininja, nuk ka rëndësi vullneti, se sa e fortë është energjia, dëshira e jonë për të realizuar e në drëntonë. Sa më e zhvilluar është ndjeshmëria për imagjinatën, aq më afër suksesit jemi. Unë gjithmonë kam ecur me imagjinatën, me ëndrat të cilat i kam kthyer në imagjinat dhe imagjinata më është kthyer në objektin tim jetësor. Imazhi i të qenit instruktore nuk u zbeh kur në mendjen time. Unë realizova dëshirën time të zjarrt, energjia ime pozitive në poshti energji negative e njerëzve të tjerë, unë u bëra instruktore. Vullneti im për punë ishte shumë i madh, dhe si rezultat, suksesi më ka përcjellur gjithmonë. Gjithë personat që më kanë pasur si instruktore, më kanë vlerësuar edhe familjet të tyre, në veçanti fshati im, ndaj të cilit do të jem prije falënderuese dhe mirënjohëse gjithmonë. Rruga drejtë të ndjerit më shumë energji në jetën time është besimi në vetveten dhe shënimet dhe qëllimet e qarta, imazhet e suksesit të mbjellura në trurin tonë. Të qenit e vetdijshëm që jemi rob i Zotit dhe Zoti është gjithmonë pranë nesh dhe pranë jush, pavarësisht sfidave dhe zhgënjeve në jetën tonë. Pas shiut gjithmonë do dëlim dielli. Asnjëherë mos e nevlerësoni veten tuaj. Ju jeni më miri dhe Zoti ju ka krijuar të jeni i pari. E mora këta si shembull se duke i parë unë femnat në përgjithësi dhe në të rrethinën tonë, me të vërtetë kam pasur që ka nevojë të madhe për me qenë instruktore. Edhe falenderoj fshatin tim shumë sa ata i din shumë mirë sfidat e mia, ku kam qenë dhe ku jam sot. I falenderoj nga zemra gjithë mëzonësët e min, edhe në qitë pacientët e min, se me të vërtet e kom gjithë vetën në këtë klub, gjithë libër që marrë me lidësu, dhe gjithë zumë që e mojmë, dhe gjithë seminar që e mojmë me mimozën, i thamë gjithë vetën, si në libra, si në për trajnime që për kemi live, edhe si një përzëm. Gjithmonë e kom pa vetën me të vërtit s'kom ditë shumë e vlerësu, tash e vlerësaj shumë, mirë po edhe komentët të nëzënës dhe të mi pëmëllon për shtipje shumë. Klubi I Am Power, do të las pak për klubin, në falenderoj mimozën nga shpirti se me të vërtit e kom gjithë vetën edhe e kom gjithë besimin, pa në varsit që pëmë të nëzënë se Diana i konë gjithmonë pozitive, i falendroj dhe prata që më konë i pozitive edhe me të bërtet kam qenë po vlerësimin matë madhe atë më dhonë vetës në klubin I Am Power. E pëmë fa se kush kam qenë dhe kush janë, se të konë vlerësu po me disa, se mentaliteti në familje, ku do, pa pas njerës negativ, ku do të shkojmë, kursele. Mirë po tash, par klubin I Am Power, njerësit negativ, për njëve nuk ekzistojë. A, zinë, pa, është këto së shpirë. Së pëndëgjohër, zinë, pa. Unë së pëndëgjohër. Kërkoj falje, se ndalovë audion, për shka të shumë në përgjohër. A, unë në përgjohër, shumë këtë klubë. Unë e kom qëtë 100%. U ashtu pra është Diana, se në... edhe gjonat negative, pra tash i shëndrojmë në pozitivitet, falëmësime në I Am Power, në fillim tash që u futa me kostën zero, pastaj me bindjen që kryova për këtë mësimet mrekullueshme, nuk mu dhim se as pak ti marë fillimisht 3 nivellet, pastaj kur kërkuan trajner motivus, e pashtë të shëshnia jonë ka shumë nevoj, që të hapëm të trajner se mua disi mu dokë si nështë e unë jam vanuar, po që të shka vjen momentin dhe kohën e duhur,
E mora edhe trajnimin për trajner motivus, edhe që jam edhe në profalendëruse vetës mas pari që e ka mora atë vendim. Edhe jem në ketë rukëtim. Dhe sa ma shumë po mësoj, më duke që po di ma pak. Nështë të dikur, ka kisha pas më ndu që di diçka, po ju osë kish pas qena shtu. Dikurun edhe për sfidat e mija edhe justifikojsha, edhe fajsojsha tjerë. Sot jam më e fortë se gjithmonë, falë të rëmësime dhe jam mirë njëse, falënderuese. Nuk justifikoj, nuk fajsoj të tjerë, ka marë përgjithsin 100% për gjithçka që ka ndodhë rrëth me dhe e mirë pres. Se të thamë kjo, pas ka qenë shkasi dhe qëllimi që unë tjenë sot këtu, kam krijuar një fis të ri, një fis të mrekullueshëm. Pra na jemi ata që zgjedhim e këndojnë të rukëtojmë. Na jemi ata, pra që i kemi 4 bazat, na empower, baza e para është këndën dhe gjonti. E dyta është indeksi i të mesuarit, treshi është trajnimi i shkallës e balancit, e katërta është kompetencat e vetëdijes deri të kompetenca e pavetëdijshme, pra autopilot, dhe 500 është mjeshtro 4 bazat. Po, nuk zgjedhë këndën dhe gjonti, këtët 4-at, unë thamë se janë të kota, pra pësë zgjedhë njeri unë e duhur. Unë vlerësoj që kam zgjedhë njeri unë e duhur, dhe jam duke rukëtuar me njeri unë e duhur, mentorimin e mirë moza thashit, dhe me mësimet e mrekullushme jam mirë njose, që ne ka pru këto mësime nga me eksperiencat njerëzve matë sukses shëmbot, dhe eksperiencat e saj, që i ka fut për në këtë liber, është libri pra me i ri në mosh, po nga eksperiencat e mentores tonë dhe eksperiencat mira vjeqare që përputhen me shumë të tjerë, e përgëzaj dhe joroj shumë suksese. Pra kështë të thonë që unë mos fajsoj tjerë, jam e gatshme sa herë kërkuhet, sa do të jenë rrugtimet gjata, nuk vinë për arsysh më as dhëmbjet fizike, se nuk e fshej, nuk e kam zgjedhë vetë, po tash e mirë pres, jam ajo që jam energjizuar, emocionalisht ndjehem shumë e lumtur, çdo rrugtim që marë në preventet e empowerit, se aty pra është kulmi i ndryshimeve në energji, brenda minutave, kur bohemi bashkë, e dinë dhe ti Diana, sa jemi të lumtura, çfarë mësimeve marrim, me i cek prej fillimit në nivelin e parë, pra kem prejajën, zhejën, të renditura, gjitha më ratë, të vlen të theksoj edhe kursin deklaroni fuqin që në e ka dhonë mentorja, mi moza tha që ku aty në e ka gjetë edhe rënjët e incidentit, por muj me thonë që ndëjherë në nëndijen tonë, po dalin edhe tash, diçka sa ato po din edhe mu fshe, po tash me trajnimi një vjeqar, po mdo këtë që gjitha jem të ishduk. Po na jem gjitha dit, në gjitha ko, mësimet s'duhet t'i ndalim, sa ato janë dëmës dëshme, si kurse trupi që duhet pastruar, edhe truri jonë ka nevoj për mësim. E mësimet fres ta kem në gjitha ko. Shumë mirë Zinepe që pëtësikish, pëtësikish dhe mëzëm jam të ndi energjini mimozës të në të avullim. Dhe dhe në kato që dhe të shkoj, qëta se kantë, unë është dhe hapë që baj unë ndi energjini mimozës. Edhe në mëngjes si qona në mëngjes, e këmë brejt të kë njerëzit, edhe pjetham edhe në zanës vetëmi, pjetham këqyre që kjo themën sa o bukër. Unështë e vjeshtë në bukër, jesë bukër, kër e këtan këtyre, o më rolë, dhe poshtë. Edhe pitam, se kjo s'po gëzdo në përpoqot me nxes me shkun pun? Unë për veti jëmë shkun pun gjithmonë, po si kom dit ato lutjet që kemi mësu të klubi jonë I Am Power, të mimosa, edhe kër qëra me nxes, më nësa banjera në drejqë i kërvatin, më pas hyre në drejqë nga mirë, jëmë drejqë gjithmonë, një po tash e kom një ndjesin më të mirë, jëmë marë kërqishme, pse e kom këta se mendimet negative, unë me ndekë për vetën time, po flasë i kom të zhdukra gjitha. Gjitha mendimet negative dhe së mundet që i kam pas, jo lodhje, jo plokshti, jo pomoj, jo s'pomoj, unë e ndjej jashtë dhe konesht një këpëqi shumë të madhe, si në ambulant,
si instruktore. Edhe nga që jemi në përpuna shtetit, bëlla ka qohu me nëjë sfit punëtorë aty, se krejt punëtorë si kemi pozitiv, ma shumë e marë kemi negativ se pozitiv, mirë po e kom arrit atë qëtësin e trupit tim që vi që shikoj edhe në klashna. Prap e kthej trupin tim, emocionin tim, entuziasmin im dhe imi mozës me haronë energjin, unë e kthejnë pozitivitet dhe lëmëtërin nga se nga rjetë. Kjo, unë e këta e falendroj shumë që këmë arrit, mi jetë mendimet negative, mirë po mendimet negative du të me punu na shumë me vetën tonë, edhe i kemi praktikët, i kemi nivelin e parë dherë të nivelin 5, unë si dion, musë më ka interesu për çmimi i këti klubi. Unë vetëm një herë për mlicu edhe nuk jom nërë. Asë më ka interesu mu ka të rjek vetëm emri, unë jam këqia. Edhe në atë sekund i kom shkru Mimozës. Mimoza ma ka këti me një herë. Edhe e kom pa një video, në pas një sfit, do shta s'ka qenë shumë madhe, po për mu ka qenë vdekje pruse, se kam qepë kur të flasë, më për realiste, edhe e drejtë. Sinceriteti, realiteti, dikum, nuk po fitan. Mirë po këta dim që e kam paqën, branda vetës time, dhe kom arritë, ta gjej paqen dhe Zotin brenda meje, unë e falendroj Mimozën, mirë po në atë kohë, 2018 ka qenë një sfit shumë madhe, edhe ku marë shumë afër zemrës, për mu ka qenë vdekje pruse. E falendroj Mimozën që ma ka hekë të stres, këtë depresion të madhë, se ndoshta kisha mujtë edhe me bot diçka tjetër. Se edhe me të vërtit të shohim, ka thonë edhe Mimoza edhe Gjepi tam, është me katë mu anku. Edhe justifikime nuk do të ketë kur në këtë klub. Do të thotë, me të vërtet e gjej kohën të lexoj, e gjej kohën të meditoj, e gjej kohën të flas me ju e shoqëve në klubin I Am Power, e gjej kohën me ia dhon ai klient që mban pyetje, e gjej kohën me ia dhon përgjigjen. Domethënë se shumë kemi arritur në këtë klub. Unë jam e kënaqshme pa fond. Gjithmonë e kisha pas një shpastin, truptimin, gjithmonë. Pesha, njëherë kisha isha varfër, o bona e pasur, mirë po shpastina ishte në trupin tim. Dishka e nisha vetën që jam shumë e eqme, së më shumë mungi, mirë po në fakt të klubit, a jam pra me të vërtit, shpastina jam e kuptim në lëmëtorin dhe në dritën e Zotit, dhe në energjin që na përcjellë energjia me muzës gjithmonë, gjithka, edhe falendroj për atë vend që kemi të tukë, se me të vërtit kemi kalu shumë bukur, kështu që falendroj gjithë dëse kam. Unë jam e kënaqsh në pakon. Edhe na jemi kënaqsh në shumë. Ata kemi në shkuën Stambol, kismet, kemi në shkuën Stambol. Me zi po e presim. Me zi po e presim. Pra, ti pysim pak, a jeni të ndje mirë tani me neve ajo? A, kemi harru krejtë. A do njemi nga u përgjit, edhe në sekciri që kamë nga pyt. Po, shumë mirë jemi të nëndi. Nuk po ndjeni mirë, na kemi metodat pa fund, nga Mimoza tha që metodat taping, teknika telese, meditime, dhe mund t'ja u demonstrojmë paka shumë, dhe një pak ma të shkurt, nga YouTube e marim edhe ju bojmë mundje mirë tani brenda minutave. I kjeme dhe miket tona kolege që nese është ndoj te marin mundin ndoj pytje për ne vetë na redzojnë kusht mundet për juve. Mose humbim fokusin unë e Diana me ledzimin e komenteve. Po, Zenipe. Përshëndetje. Përshëndetje të Uta. Ju përshëndes të dyave. Po na knaqni, po shkëlqeni, ju duar po. Nasi është e juna. Falendit. Informacionet që dhe energjin që ju shpërndani të këni, unë për vetën time jam rënqet, edhe pse ne jemi mësu të dëgjojmë vetën fjallë të mira, pozitive, motivime, dhe të marim përgjësi për vetën tonë. Po sa do që i ndëgjojmë, ato aq ma shumë bëhen automatike dhe gjithmonë
vjen diçka në kohën e dur edhe në momentin e dur, për atë lumata që janë sonte për të parë këtu. Atëherë po filloj me komentet, po janë krejt mira. Atë falenderojmë. Këto që ju kam përshëndet, ju kam përshëndet të gjitha më rrath. Po filloj për Emili Hotës, përshëndetje grupi mrekullueshëm. Ndërsa Blerina Thoçi e përgëzoi edhe uri me Blerin që janë persona e power. Ka shkruar një koment, faleminderit Diana, zemër yll, jeni e femër e përmbushur, të dua shumë i je drit. Edhe unë të dua Blerin. Edhe Blerinës ja urojmë nga zemra që u bën antare junia dhe dua shumë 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 e du. Mirë se na ke ardhur Blerina. Pra edhe ditën ju më ftu, edhe është nisë junia. Përndryshe i kam zemrën gjithë. Për në të utanë. Vazhdojnë Liliana Kajmaku, sa mirë Diana je dashuri e Zotit. Të gjithë jemi dashuri. Hasibe Jashari për shëndetje gjithëve. Diana, këtu janë njerëzit për shëndetje Hasibe. Janë njerëzit që janë futën zonë me emën tonin. Se di cila për i këtëne o ka të tje femërë mrekullueshme dhe shumë e fort Diana të dua. Unë gjithë i përshëndes dhe i du pa fund. Blerina Pasha i mbërë mbërma gjithve. Liliane Zemër Zejnepe. Sa me fat që kemi një mentoret mrekullish. Me dia, aha, Diana je u. Me dia je u dhe për ti. Edhe shumë mirë që jemi taku dje. Granit Bajraktari, përshëndetje Mimoza faleminderit. Zejnepe Drit, ju dua shumë. Mimoza Kajtazi, përshëndetje gjithve. Te tani nuk kam gjithë pytje vetëm fjalë të bukra dashuri për juve. I falenderojmë shumë. Muj pra dhe me zhvillu debatet dikush që intereson diçka. Faleminderit Arbënjora shumë. Edhe të parë të shumë pozitivitet, transmetoni, me kishte munguar energjia juaj, transmetoni energjinë e Mimozës mrekullisht. Jeni të mrekullueshme, jeni të mrekullueshme, me të vërtet jeni të mrekullueshme. Faleminderit shumë të uta, pra. Ju duhet shumë. Qenë me në gjesë, ju thomë, kur zgjoni nga gjumi, përshëndetën i vetën basqyr, edhe pyete vetën, se qëfar do të bëjën për ty sot, e dashur ose i dashur. Sot do të dua jetën masë shumëti, sot do të dua vetën masë shumëti, sot do jetë dita ma bukur jetësime dhe besoj që këtë e në fjallët ma të bukra që mund t'ja thëmë vetës, mund s'kom ditë ma parë mja thëmë vetës, më në fillim pak më dëke si që sharake, por vërtet të energizonë mërën sekundave. Mund të demonstroj edhe një metod tapping nga Mimoza Thoçi, edhe nëse do në të ndëgjoni çdo ditë, e të merë një vibracione energizuse, bëni subscribe Mimoza Thoçi në YouTube, pra është metoda diçka e mrekullueshme do të ndodhë sot. Apo bëhem gati ajo? Pa tjetër. Po. Gati jemi. Pra, fillojmë të bëjmë. Pra, këtu, edhe pse, jeta ime shkon shumë mirë, unë jam e hapur për diçka të mrekullueshme dhe të madhe të ndodhë. Edhe nëse, unë jam shumë e lumtur për gjërat që vijnë, unë e dua idenë se diçka e mrekullueshme do të më ndodhë. Edhe pse jam shumë mirënjohëse për jetën time tani, diçka shumë e mrekullueshme do të më ndodhë mua. Diçka ofër vetes tu, diçka e madhe është duke ndodhur. Diçka e mrekullueshme është duke ndodhur. Sapo ka filluar. Sapo është rregulluar. Diçka e madhe është duke ndodhur.
dhe unë do të kërcej lart e poshtë. Unë do të thras dhe njëri këtë ndërdo. Unë do të them se nuk mund të besoj se kjo është duke ndodhur. E është diçka e madhe duke ndodhur. E është diçka e mrekullueshme duke ndodhur. Dhe duke ardhur në prehrin tim. Dhe unë do të them, unë se besoj se se e mrekullueshme është kjo. E është e mrekullueshme. Diçka e madhe është duke ndodhur. Unë jam shumë kurioze të, që të shoh se çfarë do të jetë. Merë një frymë thellë dhe shikoni se si kjo ndryshon vibracionet tuaja. Dhe pyesni vetën se çfarë do të ndodhë. Pra kemë metoda, teknika të lese, meditime, që kur ju ndodhë që mos të ndiheni mirë, mund të të merë një mundin, futin një YouTube, nëse sjeni të antarësum dhe doja bëni vetës këtë mirë, me investime kosto, ka mira e mira audio, videot, mimoza faqit, të dhe ne të nervit 3, në YouTube është nivelli 0 që mund të merë me kosto 0, që të filloni të shini dhe të prekni, pra të prek rota në rrug, të shini se që parëmësimeve ka, mos justifikoni që s'kem para për të vlerë, po futoni me kosto 0 dhe shikoni. Po besoj që pak u energjizut me metodën taping të mimoza faqit. Shumë bukur, me kullu shumë. Faleminderit, Mimi. Ishte shumë interesante që ta shoh se sa bukur e transmeton energjinë. Si Zeynepe dhe Diana, në vërtet jeni të mrekullueshme. Unë e kam këtu ndarë librin Sekreti më i Çuditshëm, një libër i vogël, po me shumë vlera. Gjithashtu video në YouTube po është edhe video e këtij libri, ku mund ta dëgjoni. Po u hap librin në faqen 15 dhe është një pyetje që duhet ta bëj. A keni menduar ndonjëherë përse shumë njerëz, edhe pse punojnë shumë dhe me ndershmëri, nuk arrin diçka në veçantë? Dhe përse disa të tjerë, edhe pse nuk punojnë shumë, kanë gjithçka? Ata duket se kanë prekjen magjike. Mund të keni dëgjuar shprehjen, gjithçka që ai prek, kthehet në arsh. A keni vënë re ndonjëherë se personi që bëhet i suksesshëm ka tendencë të vazhdojë të bëhet më i suksesshëm? Dhe e kundërta, a keni vënë re se ai dikush që ka dështuar ka tendencë të vazhdoj të dështoj. Tani, ku që ndronë dalimi, mes tyre njerëzve të cilët kanë gjithë shka që duan dhe ata që nuk kanë. Nëse mund ju t'jepni ndo një përgjigje, pastaj do e tregojmë nga libri se si është përgjigje. Ok? Po, Diana, a kemë thonë diçka? Lësho audio në Diana, e këndon. Oh, më falë. Mimozës dhe shta kishe pja këtej për gjegjin, po se pas në pasë. Aja liber, mu më la përshtipje shumë të madhe se këmë dëqu, ata njerëzë që s'kanë besim, e kanë dëshirë në zbep, edhe së mundën marri. A më në kjo për në kjo ndryshë, për ndryshë kjo liber, mu më krejnë shpirë dhe në zemër se gjithi ku marri. Desha të trasë dhe pak për klubin, do shta pjama kohën, se klubi jonë ka shumë teknika dhe shumë praktika. Dhe të tëtë, për nivellit parë ka 185 mësime. Mirë po, atë keni me gjithë vetën, mirë po, mas parë keni po gjeni me punu me vetën e ju, mas anë keni me pas praktika, edhe atë keni me fitu besimin vetë vetët, besoni se do të keni sukses dhe jo do të keni gjithmonë. Një fjallë populore për një vleshtë të shka mbjellin të punëvesh. Do të nëse e mbjellin në farën e rritëm mendjen tonë, rritëm gjitha mendimin nga anë pozitive dhe ato kemi mi arritë. Unë për e të këm pas dëshirë zjarë në jetën e përdishme, dëshira e zjarë është përmbush me klubin I Am Power. Do të thëtë se e kam gjithë vetën unë, kështë që përkom të shirë gjitha, shakom shoqe dhe shok dhe gjithë, ju kisha thonë se unë nina shumë mirë,
edhe është një klub qaq i avancum që as kur në për shkolla s'kemi ndëgju, as nuk kemi pas komunikim lirë që më shliru me kol, gjithmonë kemi ndrydh emocionet të tona dhe fjallë mamës të i se marra jo, kja jo, aja, i kemi ndrydh në gjithmonë edhe jetën tonë ka, ka ndohë shumë që kemi ndrydh, ama këtë klub unë e një vetën mirë, e një vetën liri, e një vetën flasë shlirë, flasë bukar, besimin e kam vetën 100%, nuk zhgënjena me vetën time, e vlerësoj vetën time, e vlerësoj shëqërin, i vlerësoj gjitha, i vlerësoj edhe objektet edhe shtepin, prej me nxjesit deri në rami, unë e vlerësoj. Dhe tatë, këta kemi arrit falmi Mozës, për me pas energjin e Zotit, se vlerësimin shumë të malaj nuk jo kemi dhonë as njerëzve, as shëqëris kërë kemi ndek, gjithë mund kemi ndek si unëve si qoshe. E falendroj mi Mozën nga shpirti, falendroj dhe gjithë pjesë masë që jënë zonë, që nuk ka qmim, klubi I Am Power nuk ka qmim. Për mu s'ka qmim, kur as nuk ka me pas. As me ndoj që ka qmim. Pse e kam tata me zemra, me shpirt, se unë jëmë tërsisht jëmë e plotësunë në këtë klub. Edhe e falenderoj shumë Zotin që Diana që 3 vjetë për 2018-ës, asë për atë sta malë një penë. Asë për atë sta malë një penë. Qa që për marit? Leumë. E moza të dua shumë dhe të falenderoj nga zemra dhe nga shpirt tam. A dojmë, bashkë bisedojmë pak edhe me juve që jive kemë prapa kamerave. Edhe na i piti që kanë me nabollet nga bërë. Nese është dikush që i ka 100 arsye e mos tjeti lumtur, unë besoj shumë që janë milion arsye që t'jem t'lumtur. Pra, arsye të shumë t'a janë që t'jemi t'lumtur, ndjehemi mirë tane, që t'shka që në rrethonë. Se ka ndodhë dhe onë që jem që me nxezë, nështë ma të fiksimet e një femrave që jem një diçka që e shojmë që nuk është në barazi, në familje dhe ma ka prish pak, po duhet me ndojmë të kundërten. Faleminderit Zotit që ka kush, edhe kom familje, dhe mund që jem kemë milion arsye që t'jem t'lumtur, edhe që s'ka do shkoj mirë. Kemë edhe një meditim që ka përgatit Diana për neve sonte. Do shta ka nëj kush nëj pytje me nga bon. Ne se ka dikush që dënë nga bojnë nëj pytje, jem këtu edhe... Mos më dikta një falë një se ju dua shumë, se bëllë kemi në dridhë emocionë dhe tonë është që e një liri, se liri e në kemi, e kemi kuptu edhe emocionët të tona, edhe trupin tonë zemra jonë shka polip, polip një është qimë pozitiv, kështu që kisha lut dikush që ka një pytje, ose ka si një mendimi negativ, ose në këtë klubi kini pëna mësimet, pëna praktiket. Pra po e shifni, se me siguri edhe Diana, dhe pse e ka gëzu një mardhënje pune, po dalim para panelit, dalim para audience, është këtë një farë frike, po sot e kemi hek friken falë, trajnimeve, librave, edhe pse ndoj herë pak, po e qëtë kokë ndoj frikë që po më shefet, po prapë jemi lumëtura që jemi të antarësume antarët përhershme dhe atë pasuri e kemë vetë faqe, vetë me mori mundin, të logohem edhe qëka do lypi këtu e kemë. Kështu që kemi libra pa fund, kemi knarësi shumë të madhe në këto në këtë klubin I Am Power. Dhe sa po një kemë të pres të hot sëtë Black Friday nga mentoria jonë, blej 3 libra fitofalas magjia e të folurit pozitiv me 24 euro dhe dua të lexoj parathanjen e autores për këtë libër. Parathenjë nga autoria. Këtë libër lexojeni nga fillimi deri në fund. Nëse nuk e lexoni parathenjen,
Mos e lexoni pjesën tjetër. Nëse ju keni kërkuar për një magji e cila do të transformoj jetën tuaj, atëherë konsideroni që kapitujt e këti libri t'i mjeshtroni. I gjithë libri është i fokusuar vetëm në një gjë, që ju të ndiheni mirë dhe të mendoni mendime pozitive për jetën, sepse mendimet janë sënde dhe ato janë para të krijimit. Mos të i kaloni asnjë faqe të këti libri. Mos shpejtoni të lexoni dhe pastaj të harroni. Por, lexoni që të kuptoni, të keni një zgjim brenda jush, të keni momente të vetëdijësimit të fuqisë e mendimeve tuaja, dhe çfarë ato i bën jetës suaj. Në këtë libër, do të ju shfaq sekretin e të gjitha kohërave, prandaj mos e merrni thjeshtësinë me të cilën është shkruar ky libër si diçka e cila duhet anashkaluar. Sepse, suksesi i transformimit tuaj qëndron pikërisht në gjërat e thjeshta, të cilat nuk duhet që t'i merrni si të lehta. Ky libër është udhëhequr nga dora e Zotit. Zoti i cili më krijoi dhe i cili më dhuroi me të bukurën prej të bukurave. Jetën time. Jeta po është e bukur. Jeta është e mrekullueshme. Jeta është e jashtëzakonshme nga mrekullitë e panumërta që te ju ofron. Një nga këto mrekulli është kjo dorë që shkruan, ky sy që sheh, kjo zemër që ndjen dashuri pa fund për çdo gjë që e rrethon, dhe kjo mendje që më në fund gjeti që se cila është jeta dhe çfarë në të vërtet është kuptimi i saj. A ka pra parathënie më të bukur se kjo që thuhet për librin Magjia e Folurit pozitiv nga autoria Mimoza Faqi, që e kom lexuar me shumë mendje, pra do e lexoj dhe do e lexoj. Pra gjithçka që na kërkon jeta dhe zgjedhjet mund edhe me këtë libër. Ti gjeni. Dhe kemi ofertat edhe tjera prej nivelit parë deri tek niveli 5 me 50% zbritje. Mentorimi është 80%. Dhe kurset tjera, çmimet pra janë të volitshme për Black Friday 80% dhe 50%. Nëse jeni të gatshme na bëni share dhe meditimin e Dianës, edhe unë po e pres me padurim nga zëri i saj i bukur. A mund të më zinepi vetëm pak të flasë për në poshtën e djallës, se më ka unë një të një klientë. Një klientë për më patë, Diana ta vetëm ka që ka titlin poshtë a djallit, ta po të dhja me prejkë, si le më me lidzu. Ta është shumë ka bimë e ki, me relidzu e dhe knaqëm. Ta është se vetëm e më një poshtë a djallit, është si të jekëm, është mendimi negativ dhe mendimi pozitiv. Aty është shumë një ndjesi që e ka bo me zote, edhe aty do me thonë gjdo shpastin trupit tonë që kemi e marrën lumëtërin në atë liber dhe energjin. Kështu që jëmë fështjel energjia, se libri në poshtë e djallit është libri që më plenë zemër dhe në shpirt, aty e qej vetën gjdo se kam. Dhe tatë, e vetë një libër që më ka hinë zemër dhe në shpirt, pek libër të unë i kam zemër dhe shpirt, të i kam 107 libra, edhe gjitha e në primozës, ama në poshtë e djallit, dhe me thonë gjdo shpastin trupit tonë, o zëtë nga mbush me lumëtërin të ndë. Kështu që në poshtë e djallit është liber që nga flenë zemër dhe në shpirë. Unë e du shumë, është një është qim i trunit për më ratë zotit. Ka një fëqi shumë të madhe. Më faqë ka mura pak fjallën, Zenepe? Jo, absolut, jo. Na këtu jemë bashkë, bashkë bisedojmë, presë dhe për tjerëve, po cilën të aprekë shpi librave gjithë të smujme, po kjo është një akademi në vetë, jo në qujtë, pra ligji i suksesin nga Napoleon Hill, në 16 mësime. Edhe kjo, Diana, unë s'po di shkenca pasurimi, shkenca madhështis. Ligji në suksesin, unë e qujtë Korani shpirti. Falë për libra tjera shpirti. Veç e dhash me ndimin ashtu mund të plenë samër. Vajza,
Ka bën më ndërlidhun e pak qëto me bashk bisedu me juve. Po pra, pati. Ja, ju kini hup krejt. Jo, këtu jemi me knatësi ju ndëgjojmë. Dhe isha më ndërlidh pak ma herët me atë pjesën e pytjes që e ledzoj Mimi të sekreti ma i qëtët që më bëdhë. Faktikisht, unë jam një ndër ato që e ka pas ko pas kohë ato pjesë që dështimet një pas njëshme, dështimet maskune që unë komenu që janë ashto, edhe të libri Sekreti Ma i Çuditshëm shpjegohet që ku është dallimi e bëni pyetjen Mimi mes atyre që ku shkelin e shëndrojnë nar ose çka prekin e shëndrojnë nar, edhe një njeri i suksesshëm vazhdon të ketë sukses ku pas kohë, e një dështak është i prirur të ketë dështime. Unë faktikisht unë e cilësoj tash vetën si njëri suksesshëm, se nga momenti që jam antarësu këtë platformë, e shoh vetën si sukses. Mirë po, dallimin mes këtyre dy personave, që normal nuk i kanë informacionet e duhura, është se dikush nuk e merr hapin dhe ndikohet nga rrethonat e jashtme dhe mendojnë që rrethonat e jashtme janë ato që e kanë sjell deri në këtë pozicion me dështu ose mes me pas lumturi ose knaci një jetë. Du të ndërlidhem këtu se unë jam puna i personit që gjithçka e kom prit për jashtë, edhe kom hezitu me marrë një vendim edhe pse shpirti jam nuk u kon i knaqën me ato që kam ndodhi një jetë, ndërsa njerëzit e sukseshëm e marrin timonin vetë në dorë edhe e vazhdojnë jetën, i përcaktojnë qëllimet e veta një. Do mi u thonë audiencës që jeta ka plot sfida, njerëzohemi, qohemi, po e rëndësishmja është që me ardhë në atë piken mi gjetë, si që ta Zenipi ma herët, momentin e duhur që mi gjetë pjesën se cilin e dëgjon ti. Edhe nga ai moment që unë kom zgjedh, kom mi dëgju, atëherë unë e llogariz veten dhe e shoh veten si një sukses. Sukses me gjithat mirat që vinë jetë. Jo sukses vetëm në biznes ose në lirë monetare, po sukses e shpirtënore, knaci, qëtësi, ndjesin e mirë tani, harmoni me njerëz, edhe gjithat e mirat e botës janë këtu. Pak ma herët e shkrova një mesazh që vlera monetare atën e që e çmimeve që ofrohen në Empower është shumë fish ma ullë se vlera që ata marrin në dorë, se është një pasuni shumë e madhe që me të vërtet ai që e lexon edhe e ka në dorë është jetë ndryshues për gjithçka. Po mbi të gjitha është se na duhet me vendos vetë. Dhe i në momentin kërë në kom vendosë që nuk kom i këthy kokën brapa, kom qenë një të utë e zëndë, të dhe një të utë që me ftyrën e vrejtur, edhe duke pritë se shka po mësjel jeta. E nga momentin mësime nga Empower, unë zgjedhi shka tu nga jeta. Në falendore shumë dhe jeta. Të lumë të uta, vërtet je fuqi, je mrekullueshme. Kjo është pasuria, kjo është suksesi që prasësht vlera monetare, po që të ndjesh i përmbushur, dhe ne çdo ditë më shumë ndjem përmbushura, edhe jo që na mungojnë edhe sukseset edhe financiare me këtu mësime. Të u të kemë në një. Falenderoj të uta, dhe më vjen mirë shumë që kja shumë kja rituta dhe shumë kë ndryshu dhe të përmban vjen mirë shumë për ti të lutë. Dhe minutat po na ecin shumë shpejt. Po, kështu që unë e përbërën me dëshirën ti, unë e me dëshirën ti me gjithë i kisha atë në stamba, pasi që kemi në Kosovë, se në të një të përbërën me shumë të mimoza, edhe më patë mitë merak i masë, së patë në viza, edhe Stambulli, kështu që vizas në atumën në Stambull. Jona, veç pak, që fësirët ju të mikrofonin,
Kështu që i kisha aftu të gjithë në Stambal, unë është një, se unë e gjithë më kërë marë pjesë në për seminare, unë e kam një energji 100%. Si ta shumë një mirë, po edhe atë të sa, për më një energji shumë më madhe, se hëtë shkaj në për seminare live, unë e ndryshaj atë, unë jam këtë një dion tjetër. Edhe për ata, ju thamë gjithë dhe ju thamë nga zemra jo, ju thamë se mos ngroni se Stambulli si dëllë, si dëllë viza që për Stambullin. Gjina mos më marrë pjesë në këtë event të mërkullushëm që e kemi me 16, 17, 18, 10 orë. Kështë të Diona, gjithë dhe, edhe ju du gjithë dhe. Shumë bukur që jetë se e këdhe këtë, se kjo është pra regula artë, po që kjo, për që ta më duhet... Duhet është mirë në dhe tjerëve ashtu si që adon vetës. A në di, të vërtit është. E vërtit është. Unë me padurim po e pres dhe atë meditim dhe zdia do flejmë notën për energjime. Nga Diona. Falenderoj, dikush ku ka menive sta më bakë, shumë një falenderit. Ka dikush mëna bëna i pykje se shumë a mirë, jo japëm përgjegje nëse nga bëni një zumë dikush në i pykje që keni përmendime negative apo dishka se s'keni knoshna apo nga ka shtip dikush emocionet, jo vira, jo viri, jo burri, jo tjalli, jo qika. Mune dishka mi ndimu, kështu që mune mëna atyrë, nëse keni nga i pytje edhe mas zoomit, gjithë më një përgjigjëm, na kemi dëshirë shumë për madhe që të merë një pjesë dhe ju, edhe të ndimojmë, edhe muna me majtë që anë sa falas. Mirë po, unë apet për juftaj, se është një klub, i avanë një klub shumë i mirë, edhe kisha... Ju kësha thonë që e kemi nivellin falas mundi me marrë atë për më registru, për me mësu, më është fenomenal. Mundi mu bo antare, falas. Kemi mësime falas, sa përdo një ka klubi I Am Power, që i ka nëmi moza, që i ka vendos. Gjithë shka që po e flasim nga eksperienca jonë. Jo, teori, apo dituri të grumbulluara nga eksperienca jonë personale dhe rrugtimi jonë, për gjatë, unë për shembull kam 25 muaj ose 6, për kaq muaj, unë mendoj që kam arrit një transformim jashtëzakonisht madh, emocional, po edhe fizik, se njëherë pra, mirë thuhet që njëherë duhet pasurohemi në kokë, pastaj në gjep, edhe njerëzit zia mujtë të se bojnë dalimin truri me mendjen, truri pra është një materi, mendja është energji, po truri është transmitusi dhe pranusi me i fuqishëm i energjive dhe i vibracioneve, ato mendime që i lëshojmë dhe ato i tërheqim. Zeynepër? Po? A mund të lexoj disa pyetje këtu? Po të uta. Faleminderit që pa e merë mundin. Aspektin për gëzimin. Knaci. Që pse ka shkruar promovimi i librit apo ligjëratë të ndihme në energji pozitive? Me siguri ka dorë të bëj pyetje për ato që u cekën më herë. Libra që i sugjeroj ti. Po, na i thëm qefsirës që ble 3 libra 24 euro këtë. Po. Është falë, është libri i autores Mimoza Thaçi që është promovuar me 24 korrik po këtij viti. Okej, këtu Mimoza ja ka kthy përgjigjen e dashura qefsirë për të ndjerë mirë, leximi i librave është hapi i parë. Pastaj Liliana ja ka kthy përgjigjen në një mënyrë mundshme për përgjigjen e pyetjes. Njeriu merr atë për të cilën mendon, mendimet bëhen realitet. Më shumë mendo
pyetjen e Mimit që bëni më herët me siguri Liliana. Më shumë mendo për arritjen e asaj që do si fitimtar, dhe të mos lejojmë që sfidat dhe dështimet të na ulin energjinë dhe të na ndryshojnë mendimet për arritje. Por ti përdorim dështimet si karburant për të vazhduar të mendojmë si fitimtar. Faleminderit Mimoza të dua. Entela ka shkruar shumë mrekullueshme jetë u ka suksese për gjithmonë. Faleminderit Entela. Dikush jemi të lumtur që jemi në Istanbul bashkë, dikush nga grupi që është këtu në zonë me Dionës. Dafina Shehu ka bë pyetjen për juve, mba sa kohë e keni po ndryshimin të vetja? A mundem, Zinepe? Po, Diana. Unë kom po ndryshimin 2018, në atë moment si jëmë instal, unë ka ardhë një farë ndjesie, unë isha shku me një sfidë shumë të madhe, më thashtë e kësha marrë shumë afër zemrës, mirë po në atë moment si jëmë hinë atë sal, si ka një Mimoza, ndjesia jemë o shëndru krejt tjetër. Kër jëmë hinë me hisi gërbek, me në atë disa minutë vishko kom po trupin drejtë. Edhe kur se arrej atë mësit Mimozës dhe i sa vdes. Kur e ka avon, veç e ka drejtu gishtin. Dhe të atë ti, tre gishtet ka ti, edhe në për një herit tojnë e dikujnë e mura për mi veti, që ma mirë mura për mi veti e mu letë su bora madhe, që e paka atë sfit, se sa mi bo kajtor tjerë ti. Kështu që në atë moment, ndryshimi im ka ardhë, momentet si kam një sal, ti ka fillu Mimoza, të flasë, unë kam ndryshue. Aman mos të flasë për tash, se tash kom arrit shumë një me plashme, me vetën time, jash zakonisht jam shumë. Edhe për ato se vetëm kom quhe, kom thënë, mërë një pjesë dhe se kimin e mërë një tërësi, pa thonë. Kështu që Mimoza në falendrej nga shpjeti, me të vërtit e ndrysh shumë. Në dhëmë tjep një përgjigje, unë ndryshimet i kam vrejt me sinceritet të thamë që në nivelin falas, mirë po, kur jem fut nivelin një dhe tek deklaroni fëqin tuaj, pra ti thamë se është e thjesht, por jo edhe që letë, se sikur një kopsht, që dhim që ka është kopshti me lullo, se me përime, kur i nxjerr ato barra, ti këshia ato lojnë edhe hapsin. Por prap janë materiale që i përmbushim me gjonat mira, me energji pozitive, është e thjesht, por jo edhe asë që letë, se duhet krijuar shprehi dhe rrugë të reja nërvore. Mësim çdo ditë, dhe jo të merren nivellet ose materialet dhe të lehen aty, nuk ndryshon, nëse s'ke disiplin, punë, mësim dhe ndryshim çdo ditë. Unë pra ndryshimin e kom pa me njëherë, por normal që du punë, disiplin, punë, të kryojmë, të jeqim se përsa vite që i kem thithë energji qëfarë nga u ka servuar, pa i zgjedhë, se dim me i zgjedhë, dim me i definua cilat janë për ne e cilat jo, se i kem teknikat, kem metodat, nuk u shqehemi bashkë gjithë që ka me ndjetë tona, nuk shikojmë gjana që nuk janë për ne, se diçka që ka s'mund të ndryshojmë, pse të merrem me ta, pse të lexojmë gjëra negative kur nuk është në dorën tonë dhe s'mund të ndryshojmë diçka që është në dorën tonë, pastaj ndjehu mirë tani, lexo diçka që ndjehesh mirë, puno ato që ndjehesh mirë, puno për të ngritur përveç zhvillim dhe karrierë, janë mësimet, janë trajnimet, urdhroni. Do në shini edhe vetë. Shëndetje Zejnepe, Diana, a mu i më ndërhyja dhe une? Po, besa, mirë se na jelë. Si e ne, vajza, e një mirë, shumë e lumë të në që jam sonë të me juve dhe që për ju shumë. Dhe na me ty shumë. Falënderit shumë. Une doshta vetëm me ndërlidhë, pak e së ndidhje me pyqen të cilën e bo një zonja pak ma herët, dhe me thanë, kur i kini po ndryshimet. Këtën varët edhe prej vetë personi dhe me thanë besimet të cilat i ka pas gjatë viteve, botë kuptimet e kështu me radhë.
Besimet të cilat unë i kam pas, ndoshta më zhdosht pak më tepër. Edhe normal, vazhdimisht duke mësu, duke lexu, sepse nëse ndaleni, atëherë energjitë negative gjithsesi ju kaplojnë nëse leni hajt sot, hajt nesër, hajt pas një javë apo pas një muaj. Vazhdimisht, po qoftë ajo edhe një faqe, dyja, po vetëm një audio, por thjesht të energjizoheni, do me thonë, me ndë një material për të arritur aty ju ku doni. Unë thash që mu më zhdasht disa muaj për me e kuptu, sepse këto mësime aq janë fuqishme, aq janë të mira, sa që mu në fillim më janë duke të pabesushme. Dhe aq qenë ka mirë, sa po më duke të pabesushme, që njeri u duke mendu, me mujt me i arrit ato normal, duke i mendu edhe duke i ndjeni, kësisht duke i besu. Do me thonë, unë thash që mu më është dasht, disa muj, edhe gjithmonë, po du me, me folë për gabimet e mija, që të tjertë më zgrabojnë. Do me thonë, gjithmonë e thoja vetë me vete, ka kohë, do me thonë, gjithmonë ndë një dëshirë të cilën e kisha, po ka kohë, se halasht herët, sa i mësova këto mësime, gjithmonë dëshirën time e shtyja për të ardhmen. Do me thonë, nuk kisha vetë besim edhe me ndojshë që duhet hala kohën e me mësu që me mujtë me më realizu dëshira. Mirë po jo, në fakt nëse keni një dëshirë të zjartë, edhe do me thonë e doni me gjithë zemër, edhe mimoza të cilën shumë e du edhe e respektoj shumë mentorën tonë, në ka mësu, do me thonë, të gjitha teknikat, përveç gjitha ty në mësimeve, ligjeratave, afirmimeve, të cila duhet me i thonë, gjithmonë të gjitha në kohën e tashme. Në kohën e tashme, do me thonë, jo kur të, po tani. Dhe, do me thonë, mirë po ja kam arrit, i kam manifestu mjaft gjona të cilat, i kam dash dhe di që në të ardhmen edhe gjithmonë do të manifestoj gjëra të cilat i dua. Mirë po, më dash ta vetëm edhe një gjo me cikit cila më ka ndodhë tash, do me thonë, kohën e fundit, që në mimoza në kam suar, që mos të ndëgjojmë opinionet e të tjerve. Një gjo që është shumë e rëndësishme, do me thonë, duhet me di qka është opinioni dhe qka është fakti. Nuk e di Zejnepe, mësë për ju vënoj, se me minutash ja, në cilë vini. Në knoqe, në knoqe. Nuk po du me ju vënu. Mirë, po, e bata një rast me shokun tani në kodë fundit ishte i sëmur. Dhe mjekët, jo një, po tre mjek, më thanë se ka kancerën mushkni. Më thanë se ka, dhe më thanë, sulmën tru. Edhe, loj, dhe më thanë, po qysh asë gjoni nuk falë ke një fjallë pak ma pozitive, po vazhdimisht se cili zije ma zi. Nuk e dini qka është I empower. Më besoni, nuk është kjo reklam. Unë tash, këte nuk po e flasë si reklam. Unë këte po e flasë. I empower është diçka që ju ndryshon jetën, diçka që ju shpëton jetën, thjesht nuk di si me spjegu me fjallë. Edhe, me qka do është ta me ndërlidhë këte? Dhe me thonë, një këtë më thonin, gjdo gjo, mirë po unë indëgjaja, normal, se duhet me indëgju qka po të thonë, se tanë kohët një shaty me shokun, mirë po, për të bëhen automatike ato mësimet të cilat ti mësën. Edhe unë e thash, to janë opinionet e mjekëve. Kjo nuk është, këto janë opinione, unë e di që shoku im ka, është mirë, edhe çdo ditë ka më bë mirë e ma mirë. Edhe u lidha me Zotin, thjesht, une me Zotin u lidha, Zotit ju drejtova, Zotit ja bu në lutjet, edhe
mjekt, shqyqyr Zoti që i kemi mjekt, mësë në lërë Zoti pa mjekt, me dërtejt të gjithë e kryn, mirë po, ata atë një hurije kanë, për mdoj edhe ashtu të thonë, se ashtu në ato mënyra, metoda i kanë mësu, të me thonë mjekësia konvencionale. Mirë po, atë që ne kemi mësu në empower, është krejt diçka tjetër, më besoni tash nuk e di thjesht, ndoshta do t'ju duket e pabesueshme. Mirë po, brenda një jave, sepse shoku kur shkoi, shkoi pa vedije, pa të hub vedijen, thonin thash që ka sulmën truaj kështu me radhë, kancer e tjera, edhe unë duke bëj lutje, duke i thonë, më shqeqonin motrat për vishën, dikush me pytë për shokun, unë thësha gjithë ditë është të bo mire ma mirë. Shumë mirë, po shkën të bo mire ma mirë. Edhe motrat më shqeqonin, a jo mirë, a jo se a i shoku, adi, ish në gjendje qëfarë ish, unë thësha mire ma mirë. Mirë, po a i nëse një gjesht e livritke, adi, unë ju fenderojshë atë Zotit me qindra mira herë. O, Zotë falemderi. Du me thonë, mos me zgjatë, duheni me besu, duheni me qenë mirë njësë pa fund, edhe duheni me ditë që ka podani. Pas një jave, shoku im, du me thonë, plëtsisht u shëru, ishte plëtsisht i vedishëm, edhe i krejtë, du me thonë, i vedishëm, krejt ashtu si që ka qenë për para, edhe kur shkum në një spital tjetër privat pas ta e transferu, kur i bom prap CT-t, than, po shihet në CT-n të cilën e ka bo para një jave, edhe po shihet një mas 2.5 cm, sepse për qatë mas njekë të thonin që është kancer e kështu me radhë, mas me zgjatë, mirë po, që ka do që ka qenë, kjo qenë ka tërhjekë, nuk egziston ma. Wow. Mirë po thotë, unë ditë e natë kom ba lutje. Edhe ja shokur... Ja trokitje. Ju falënderit shumë. E di që gëzoni... E di që gëzoni për mu... E di që gëzoni për mu... si kur unë që shumë gëzu, se dhe unë të që shumë gëzu për shumë që ndave me neve, shumë falimderit që ndave me neve. Dhe ne për gjithë mund ne i ndajmë, si kur unë, si kur ne të gjithë na i empower, i ndajmë për voja tona që edhe tjertë të përfitojnë, kjo është qëllimi jonë, dhe me thonë që edhe tjertë të përfitojnë besim, vetëm besim ju lutëm më njerës, besim lidhuni me Zotin. Mos i ndëgjoni opinionet, sepse në momentin që i ndëgjoni opinionet negative tjerve, ato do t'ju dërgojnë në frekuenca shumë t'ulta, do t'a huptin besimin. Edhe pasaj do t'ndryshojnë gjanat jo për të mirë. Kështu që ju falënderit shumë, une në pikat shkurta e shpërndava një eksperiencë timën, ju du shumë. Edhe me të mira u pashim gjithmonë. Ju dua vajza të gjithave këtu që ka jeni e posaçërisht mentorën tonë Mimozën. Faleminderit shumë Besa që ndave. Besa, këtë eksperiencë, kjo është mrekulli, kjo është mrekulli pra. Po, është mrekulli. Se na kemi besuar, por nëse se kemi ditë tamam ato duhurën, nëse atë balsomin kryesor, sekretin kryesor, se si duhet tamam të besojmë, se besimi është agjencia kryesore, e lidhjes me burimin, mirë njohja, falëndërimi, po tash, edhe një detalj dhe ishtë dashtë, am falë Zeynep që pëtë ndërprej, unë e do me thonë nuk flejshë aty, se kur isha në spital me shoku, nuk dusha me najtan natën me rujtë, edhe të dritarja aty u afrasha dhe shiqoj shalingje në djelit edhe pëmë duke lëviz, po i përshkryj disa detale sepse në ato momente unë isha shumë e vedishme për gjithdo gja, do me thonë e jetojsha momentin e tanishëm. Kjo është një gja shumë e rëndësishme, pra po them, jo me thonë kur të bohët, jo me jetu në të kaluarën, jo me jetu në të ardhmen, në të tashmen. Edhe u knaqësha
me atë erën e cila fryke, e cila i lëviste, ato gjethet ndroj, e shiqaja qielin i cili fillaj ke me uskuq, lindjen e djelit, ditës re, u knaqa me gjdo moment, edhe Zotit ju falenderojsha, une Zotit ju lutsha edhe ju falenderojsha, edhe Zotit më shpërbleu, edhe Zotit njëve në shpërblen gjdo her, mirë po, do me thonë, vetëm ne duhet me qenë të vetëdijshëm, sepse Zotit njëve në gjdo moment në shpërblen, në gjdo moment. Ju falënderit edhe një herë që mos e zgjata. Falënderit shumë që ndave me ne. Në fazën e më nashtë në tajmë dhe prejma. Besa falënderaj shumë, se ti ki edhe një video si e shëru vetë, edhe me të vërtit një vësë me nëjë bjenë në menë për momenti, se gjithmonë e kemi gjithë vetëm tu, edhe për të cekit do pika kryesore të mija, se po është koha shumë e shkurë, edhe kështu që po kemi qep me marrë pjesë gjitha ka parë. Unë jam e knashënë si me familje, si me bëllëk, e kam një pasioni shumë të madhe, shumë të mirë. Për 2018 këna rritë do suksese shumë të mëdhaja në shpjen time, në familjen time, kurse do t'i ceki një herë tjetër. Kështu që edhe ligjit rrëheqjes, si nga shërimi, si nga bëllëku, nga të gjithë fanët, për gjithdo se këndë jetës tonë, unë i falenderoj në Zotit dhe Mimozës dhe vetës time që marë pjesë në këtë klub. Se me të vërtit, është një klub i mërë të lushë. Që t'i bërës, me të vërtit bën që gjira në gjithë aspekt jetës. Mërkullina, këto mërkullina të më dhaja e falenderoj prapë Mimozën nga Zotit, që ka si o Zotit Mimozën të na. Unë i falenderoj edhe Avnion, edhe gjithë familjen e Mimozës. Ju falenderoj dhe gjithë juve nga zemra dhe nga shpirtit dhe ju dua shumë pa fort. Edhe unë ju dua gjithë. Besa të dua, Armendit fala. A dua shumë. Shumë falenderoj. Gjithë të ju dua. Jo, kështë. Jo, në zinë e mu e vishdi fjallë me ndërhyrë. Po, pa tjetër, një të në erë, jam shumë e ljumë tërë për juve, urnë dhe unora. Shumë knashtimi ju ndëgju, shumë knashtimi ju, po një kërkoj ndjes për kamerën që s'po mu i me hopë, po jam musafer. Dhe, po s'mujta mu duru, mu s'me hikë shtot me një dhomi, ju për shëndet pak, shumë dhomi e mirë. Dhe shumë po më vjen mirë për besën, faleminderit shumë që e dojti këtë histori mrekullueshme me neve, është gjithmonë knashtim e një mirë për tjertë. Ki e njona prej gjona që imsojmë na empower, do me thonë është edhe kjo që e përmen i besa efekti placebo, i efekti veshërimit, që imsohët si mu bo, momentin, do me thonë që imson mjetët që janë na empower, janë mjetët ato janë mjetët, njëjtë sikur i vynë, si cëllit mjeshtër mjetët e veta, njëjtë dvynë, edhe ty mjetët për me kry qëtë proces, do me thonë zhvillimit personal, nuk mund është pa mjetët me kry, është e pa mundon. Na tanë kohën, si kur ju tash, si kur na në zume tjera, do me thonë, tanë kohën ju flosëm që egziston mjetët, egziston vendi, egziston krejt, e ju vja është veç me morë hapin me shku, dheri atë. Do me thonë është njëtë si kur i flasëm na me konkretizua shtot si shembol nëse e merë dikën edhe i thu e shefatura tjetë, po masa së jure është diçka shumë e mrekullush me një bot tjetër. Unë e di jëmë kanë atë edhe jëmë këthy me të tregu ty që hajde me mu anej se është një bot tjetër shumë e mrekullush me shumë e mirë se kjo bota ku jetash. Mirë po ti dush me ardhë, unë s'muj me shku për ty, unë kumë shku për veti, po për ty nuk muj me shku. Dhe me dhënë, edhe kja është, hapi por është vetësimi, është që egzistojnë fatmirësisht Zotë Shqyqër një milion herë Zotit, një milion herë Mimozës, faleminderit që i ka përkthy, i ka pru këto programe, se kjo është program për riprogramim, dhe me dhënë program për riprogramim. Nuk janë thjesht fjallë, nuk janë thjesht
opinione, dhe me thonë janë, është program, janë mjete, janë konkret hap pas hapi, dhe me thonë gjdo hap, është përshkruhet çka dush me bo. Edhe është një fjallë populore që thonë, kur thonë tre vetë, je pitë, moju për muri, na jo tre, po 15 tanë kohën po thonë që o, është një program, është një botë, ekziston. Jo veç doni me marë hapin, me zgjatë dorën, me marë ato për me ndru jeta juvë. Jo vetëm jeta juvë, për dhe fëmijëve të juvë, edhe kolegëve, se në momentin që ne person janë isë mu marë me programët e ja Empower, automatikisht a indikan deri nimi vetë, qa që është ajo rezja për rreth që e kapë, dhe me thonë deri nimi vetë ndikohën, prej një personë. Po mos flasëm për fëmi që i kanë shpe ose për bashkëshortet ose për familjen e ngusht. Pa morë për asysh që ata nuk mirën personalisht me zhvillim personal, po njoni aty në familjen që ose mirët, dhe me thonë komplet krejt familja, kome një atë energji, atë umësime dhe automatikisht kanë mu përthith prej aty në, dhe një pse ata personalisht nuk mirën me ato. Dohet pak ko, po jo ashtu si mendoj njerës, 20 minuta në dit, për çdo det, në kontinuitet, njaftan. Njaftan për fillim. Leonora, fatë që përta ndërpres, unë e për çdo dit shkaj të printemi, edhe thujnë ki ndryshu shumë, edhe energjia ju, edhe ti kur të shumë nga poshtënoshëm prej teje. Dhe ta se energjia ju në ndikon edhe në familje. Edhe kjo është e vërtet, se unë e shumë për çdo dit, që shkojte printemim, edhe thujnë, ta njëm shumë mirë me ty. Po njët, normal se botë pastrimi energjisë, do më thonë, hopi parë kur të henë si cili persona Empower është që pastrohet për energjisë, që shpastrohet bos programit, dhe me thonë të i hjek ato mendimet negative, të i zavendësimet pozitive, gradualisht bot pastrimi energjisë, edhe ja fillon edhe, tregëm ati një person që është na Empower, që mirët me a Empower, seriosisht, jo që vetëm e ka bledhe si përdor, që nuk shëndritë. Unë nuk një, unë e krejt që një, në e më pau për krejt shumë dritin si drita janë. Pastrimi energjive, mendimi pozitiv, pra trilion aqeliza tona rezatojnë prekun 70.000 njerëz, vibrimi i një personi. Leonora, të falenderojmë shumë. Faleminderit nga ty, Leonora. Faleminderit, vajza, për mundësinë që m'a dhatë me folë, ju urojë tamam, duam shumë shpirt. Shumë suksese, dhe unë ju duhet dhe më të po presmi u po në Turki. Me padurim, me padurim. Jitemi, Leona, shëndetje. Për shëndetje. Leoni, falem, po? E ka mundësit kyqem, po? Po, mi hanë mirë se na jove. Na knasht, besoni na knashta, më ka bo zemra mal. Dështë të di se e kemi kohën të limitume. Po, e kemi të limitume, se... Ja, hor juve kohën, se... Po, mundesh me dhonë dhe ti opinionin, ose eksperiencen, ose... Qëfar do të kemë? Po, është limitume, po. Po. Unë... Se si ndihem, se ushtru shumë pyetje, se si ndihesh në momentin kur je fut në Empower, unë nuk do t'ju tregoj sonte si jam ndi, do të keni mundësi ku t'jemi në Stamboll, prezent, do t'ju tregoj, dhe besoj se kina më relaksu shumë, se si jam ndi unë pas këthimit nga shëngjini. Por ajo që po më intereson të di dhe të ndëgjojnë nga Juzeynep edhe Dionës, edhe pse besa e definoj shumë kjartë, po du të di alo ma shumë. Edhe pse këtë bised e këmë shqyrtu edhe me Leonora ma ka sfjegu shumë mirë, po kam qef të ju ndëgjoj edhe juve dyjav. E di që motoja në Empower është ndrysho jetën tonë, ndrysho vetë, zhvillo personalitetin, por...
Një ditë me Leonorën, jo që ram në një fërkem, por unë të bazu edhe pse nuk jam shumë fetare, po tash kam fillu, gjonat mi mor pak ma ndrysh, kam fillu edhe të besoj shumë, ma herët nuk kam qenj kështo, kam qenj na otë këtyre seneve, edhe gjatë bisedës me Leonorën, se si mund të ndryshoj jeta, pitham Leonorës, Dhe gjë Leonor, unë e di që në momenti kur kemi lind, e kemi jetën tonë, e kemi fatin tonë, që shkruhët dhe s'ka kush që mundet të ndryshaj. Ja thash Leonorës këte. Dhe Leonora, bile ajo besa, shumë e vërtetoj besa, dhe Leonora ma këthejti një përgjigje që mu u hamenda, beso që u hamenda edhe i besoja saj përgjigje, por... Tha, monët me të ndryshu, tha, pamvarsisht, tha, se si e kemi të shkrum në jetën tonë, tha, mundesh të ndryshajsh. Tha, shish, bre, Leonor, mundesh me ndryshu, e di së është e vërtet, edin, tha, mundesh, tha, me lutje, tha, me lutje, tha, mundesh. Kështu që besa, one, alo, po u kyç besa, one vish doja të jashtroja këtë pytje, ajo vetëm se e vërtetoj. Po kisha dash të di edhe ma shumë, edin, se me të vërtet, mu më ka befasu Leonora, edin, kur më tha se mund është të ndryshoj shjetën, ndoshta mund dhe ndo sfida, në disa rethona, por me në bo një ndryshim shumë të madhë, nga jo se si është që është shkruan nga Zoti, dishka kam me të befasume. Shtu që po kam qefti në dëgjoj pamvarsisht, edin, Se nga kush ndërgjene? Do të marrë në ditat shkur ka fjallën të ndët, falendroj shumë dhe të dua shumë pa fund, se jemi të aku lajë për hartë parë për dje, në të to. Mëse po kip dëshirë me... Diona, kush t'i pje, Diona, edhe të më thonë, të këmë porosin të sakonit një venë me marujtë. Une kam lënë këta që zdeshta me folë sante, e kam lënë për herëve tjera se na do të majmë zume shumë. Ndryshimi është 100% edhe ata që e ki dëshirë të fjallë, mu mu ka analizu edhe i këmë cikë, posonë dhe zdo të i cikë, se do të majmë një zume tjetër. 100% mu ka analizu gjitha që ka i këmë shkruhe. Unë mi hanë edhe mje për të thamë. Unë gjithmonë kam shkru, kam këndu, kam lecu, kam lujtë në atër. Do t'i qesë njëherë tjetër, do të mija, se unë e kam një jetë, jo 100 vjetë, po 200 vjetë, edhe kam shumë sfida me të rëgu, po edhe shumë kam lëmëtori që i kumë ndjej unë e vetë. Ama ndryshimi është 100% të mi mungë tha. Unë i kam bëtë la fërmime, 2006, 2007, 2008, i kam bëtë një herë për një mujë, edhe mu o gjujtë ajo, o zve ajo. A marë kërë jëmë hinë klubin I Am Power, që si jëmë njëjë, dhe shia zjarë ka arë besëm, unë e sëtë e shkrujt, nëse më në gjesë e realizaj. Kështu që është e vërtetë, ndryshimi është besimi, ti sa ki besimë. Dhe zjarë dush mjëdo në ati mendimit, zjarë të madhë, edhe realizohë. Të dua, Mjone. Qa ja përdo Mjone s'një përgjigjit shkur, edhe one dikur ndështë e jam mërzit shumë për sfiden njët, po tash besoj shumë si aje sfit paskar mi hapë sytë, më bëj vigilente, se më këtë tokë hapësirë, vim për një qëllim. Dhe gjithë shka që ka ardhë, Ka artë e onë që unë të vijë këtu ku jam sëtë dhe të mere me këtë mision, që t'jem pra zërë edhe shumë tjerve dhe ndime se shumë tjerve që nga eksperiencia ime të vërtetohet se këto mësime pra janë reale, funksionojnë, ku mund t'i shëndrojme dhe dhimbjet në arritje. Unë besoj, Leonora, se na kemi arë në këtë tokë për një qëllimë. Po, nga poditeti, me siguri se nuk dojë kërkojshë a këtë rrugë, po, nërmaj që i pëngesat gjatë jetës që nga dolin, nëse ajë që ndronë pa urzua, do kanalizohet pra qëllim që i ka ardhë. Zenepe? Po? Po, ndesha të ndërhy pak, do me thamë për ty edhe për Dianën, Kur këni hynë klub, unë kam pat një imaginat,
ku do arrini. Edhe sonde ju shof se ju e keni arrit atë nivel të energjisë të cilën unë e kam pat një imagjinat. Edhe imagjinata është shumë e rëndësishme edhe shumë e fuqishme. Si që ishe për shembull për Milano, imagjinata ime ishte se si do kalojmë, por atje kaluam shumë herë më mirë. Për Stamboll, imagjinata ime është diçka që asnjëherë në jetë nuk e kemi përjetuar. Atë që do e përjetojmë atje. Edhe jam e sigurt se do jetë shumë herë më mirë se mund mendja ime ta imagjinoj. Ndërsa për Mihanën, pyetjen që e bëri, a mund ta ndryshojmë ne atë që është e shkruar nga Zoti? Përgjigja është kjo, do të thotë ajo që është shkruar nga Zoti është edhe shanset që na jepen dhe mundësit që na jepen një jetë për të ndryshuar. Edhe ajo është e shkruar nga Zoti. Po tash ne këtu kur jemi e kemi vullnetin e lirë ta zgjedhim, do e pranojmë një mundësi për të ndryshuar jetën tonë, apo nuk do e pranojmë një mundësi për të ndryshuar jetën tonë. Dhe këtu është krejt dallimi. Edhe mos e harroni pra se shumë rrugë që në Mekë, Medinë ose në Romë, mirë po duhet ta zgjedhni një rrugë që të arrini atje. Kam parë njerëz të cilët e kanë ndryshuar rrugën edhe pastaj kam pësuar sfida. Prandaj a vetmja rrugë e duhur është mirë njohja. Nuk ka rrugë tjetër. Për të mrinë në Romë, nuk ka rrugë tjetër. Për të mrinë në Mekë, nuk ka rrugë tjetër. Për të shëruar, nuk ka rrugë tjetër. Për të arritë sukses, nuk ka rrugë tjetër. Ajo është mirë njohja. Dhe sonte, po e zbuloj sekretin e shëngjin. Por, dhe më thanë, ajo një gjë që e ndryshon jetën tuaj, është mirë njohja. Momentin që s'jemi në mirënjohës, në qatë moment në bim poshtë në energji, fajsojmë vetëm, fajsojmë qëto njeri dhe ata që mundohen në ndimojnë. Unë e kam marrë këtë rrugë edhe e kam përgjegjësi 100% për çdo gjë që e them, për çdo gjë që e bëj, për çdo gjë që e shkruaj. Përgjegjësia ime është e barabartë me jetën time. Gjërat që bëj unë për ju, jo vetë ju që jeni në Empower, po kudo që shkoj, edhe në koncert kur isha, ku kishte 10.000 njerëz, ku askush nuk mendonte për tjetrin përveç meje. Edhe atë që kam bërë aty, të pa tregoj vetëm Stamboll ato që të vinë, sepse, pse nuk e tregoj sonte? Është një arsye. Pse nuk e tregoj? Sepse ata që janë të përkushtuar, me vërtet, ta kuptojnë se çfarë mund bëjnë me jetën e tyre, dhe çfarë mrekullish mund krijojnë jetën e tyre, vetëm ato do të ndajnë. Edhe, do më thonë, e barabartë është kjo që bëj unë për ju, me jetën time, dhe nëse nesër e humb jetën, dhe nëse nesër nuk ekzistoj më, nuk jam më në këtë trup. E barabartë është. Pa marë parasysh çfarë sfida më shfaqen në jetë. Është e barabartë se unë dua që drita të rrotrojnë në këtë botë. Që njerëzit ta besojnë dhe ta dinë se ekziston një fuqi që quhet Zot. Edhe Zoti nuk dështon asnjëherë. Nuk dështon në asgjë, sepse ai e ka udhëheqësinë e universit e çdo gjëje që ekziston. E nuk mund një mendim negativ djallëzor tjetë më i madhë se Zoti. Nuk mund një veprim djallëzor tjetë më i madhë se Zoti. Zoti është në bitë çdo gjë. Kjo është misioni im dhe është i barabartë me jetën tima. Kaq kisha sonë. Të një njëse. Shumë falëndirë. Shumë. Më falni, Mimoza, faleminderit shumë, apo ndërhyna Zeynep, më fala. Shumë faleminderit Mimoza, Zeynep, Diona. Mimoza, ndëgjo,
nuk e bëra këtë pyetje rastësisht, por pas një dite, them, ndoshta edhe 24 orë, pas kthimit nga Shëngjini, une nuk e ki idenë se kam filluar qatë shumë të ju besoj juve, qatë shumë, sa nga njerë jam ka arroj edhe Zotin. Beso, dhe qatë ndryshimet mlaja ka ndodhë pas kthimit nga Shëngjini, sa Leonora e ka pas sfidat e veta, në atë ko e kam thirë Zejnepin, s'kam ditë ka të orientohem, me ndodhit që ndodhshin në trupin tem, dhe e kam thirë Zejnepin edhe pse ishte personi pa njohor për mua, dhe e kam kërku një këshill apo një ndim këshilluse, këmë thonë Zejnep, çka është ka ndodhë me mu? Besoni, çka është ka ndodhë me mu? Sikur mi ka dhonë Zoti një par flatra, sikur jam ka fluturoj. Dhe kështu që Zejnepi që është si pas mendimit tem, është një grua shumë pozitive, shumë e dashur, dhe pa përtes, mëse një orë kemi bisedu, ndoshtë latë ka të rëgu Zejnep Leonora, i këmë thonë falenderoj Leonor se unë e kam qenë shumë e knaqër për bisedën që e kemi zhvillue, për ato panjuri që i kisha one, se shka ishtë ndodhë me muë, dhe kështu që ke bërë mrekullira pion, moza, dhe për ate ende për muë në vazhdimisht tam, ende je enigmatike. Andeje, enigmatike, të falenderoj shumë. Falenderoj bune edhe për ta thamë edhe këta. Unë jam të fol me juve shtash në telefon, po mu energjia me mozës për të është në përcil rrëtëm rrëtë dhëmës dhe kam për mi pini mozën. Ndryshimi jo në është kishpjet. O, kam ju të regu ku të qkojmë Turqi, kini me dikë duke ishtë si jam pijë. Na të di që nuk ngopë me së ndë njëri bashkë, se dhe këtu pëndjen të mamë si një dhomë. Edhe diçka të harova, tash e pash besën. Besat përqafoj shumë. Aqë shumë përqafoj sa që du të ndjesh dashurin e pa fund që kam për ty. Se më ke gëzu shumë sonte që e ke përmend shumë Zotin edhe që ke thanë se e ke ditë për është ajo energji që kryon mrekulli, e ajo energji është mrenda se cilit prej nesh, Mihane është Zoti i pari, unë jam një ci ju, nuk jam unë diçka të ve vetën mbi asë këndë, mbi asë njëri nga ju, se di që farë fuqie është mrenda ju, ajo që ju ka kryu, ajo që kryon botra, ajo që kryon vazhdimisht çdo gjë. Edhe do me thonë, madhështia që është brenda jush, është ajo mrekulli. Edhe të ti Mihane, është ajo mrekulli. E ti gjithmonë ke qenë ashtu, gjithmonë ke qenë mirë. Po ta që ke gjithë dhe ke zbulu, se si ta vlerësojsh atë vetën të ndë, atë që ti ke kriju vazhdimisht për familjen të ndë, për njërzit që i tonë, për qdo kanë. Du shumë Mihane, du shumë Diana, Zenepe, Drita, Moza, ma ke dhonë në mërgjim prea që jetë janë njërësit, janë po. Gjithë të njërë në këtu, gjithë të njërë në këtu. Moza, dhe që shë kisha thonë për juve, dhe gjëmi Moza, më shoma, se gjithë zonën e shterë për këtu. Dhe që kam të dojë për juve, falë Dion, a, më shë për të pëngoj? Aha. Apo në dë gjona? Po, shumë në bukër. A di që ka mendojo në për momentin, se ende nuk i kam ato një urite, nuk po arritë të gjitha t'i lezoj, po kam pak vështërsi me kohën, edhe aty zyrtaresht ona teknike nuk po në lejon aty ku dëshirojmë të him me mësu, Mimoza lirona i pak e ditë him aty ku dëshirojmë, jo për testin, vetëm se ku dëshirojmë, dhe ajturimi... Gjurimi s'po më lejon me shku me ra dhe kështu që për kena pengesa, s'më po lezojmë ata që ka po dëshirojmë. E di që ka mendojmë i moza për juve, kjo është mendimi personal. Unë mendoj se ju jeni një e dërguara e Zotit e shekullit 21. I dërguar i Zotit ka qenë Muhameti, kurse unë e thamë ti e dërguara e Zotit e shekullit 21.
Se e kam, nuk e kam me vetë, nuk e di, është mendimi i mirë. A mund tjetë mendimi juaj, por nuk e di une se... Ta ja. Mendoj, kush është mimoza, kush është mimoza, vazhdimisht. Mendoj, atë fshetsin tënde, apo kupton, fshetsin tënde, edhe shpeshin pa vetës, kjo është e dërguar nga Zoti. Besoj unë kështu. Të gjithë jemi nga Zoti, të gjithë jemi nga një të burim, edhe profetët të kanë qenë, edhe në kanë dhanë shumë mësimet mira, do të shkojmë pas mësimeve që profetët i kanë lanë. Mos nuk pullëm tash profetët, nuk jam unë profet, unë jam një të ju, jam do të një lajmëtarën dhe va të regoj atë që është brenda jush. Ta nëzirë një atë diturinë e sila është brenda jush. Atë edukim vynor që është brenda jush. Edhe të promovimi i dhomës ekonomikë, unë thash, pse ne asë në duhet të sëtojme, rëpërnojme që të jemi ajë të jemi, të jemi të mirë. Se nëse jemi të mirë, atëherë në që gjë është. Atëherë nuk duhet të sëtojme asë gjë. Kjo është. Shumë faleminderit, shumë shumë. Faleminderit shumë gjithave për bisedimin. Na bekullojeni, u kënaqem, a? U kënaqem, besoj. Na kënaqet. Paskëm pas nevojë shumë për lizëm. Të trim me gjë. Më falni, e kam anulu sot një shëtitje me kolektivin e shkollës Kruj Dors. Dy ditor se doja ta ndëgjoja, t'ju ndëgjoja se jeni elit për mua. Pa mbarësish, unë pak të njo, po Dionën edhe Zejnepën e një pak ma shumë, kështë që kam posë anulota në programin ditore, agendën time ditore, vetëm të jam pjesë e juve sonte. Ju përgëzoj, mu s'ju marrë koshumë, se po kam qef ma shumë të ju ndëgjoj se sa të flasë. Pra, atë që je vetë brenda shëtë të këtjetëri, në gjithë jemi dritë. Po, diku shanë dhe se ka kuptua, na përket edhe pëdolim edhe pëmbjedhëm këto, në këto debate, në këto webinar, që të tregojmë se gjithë dhe kini atë fuqin dhe atë dritën brenda, mi po zbulojnë dhe lejojnë që të shpërfash një jasha. Pra me mësimit në empower, me trajnimit, teknika, metoda, ju do e lejoni që të shpërfash një dhe të këtë tjetë dhe i behni u dhërëfisë dhe për këtjerë si që u bërë dhe mimoza për neve. Dhe jemi mirë njësë dhe falenderuse. Nese jeni për me bërë një meditim shkurt, okej, nese jo, mund të avrë dhe kjetë zëmë dhe lojnë në tjera. Po, Zejnep, po se one pak ka meditimet, jam e dopt se jam pak e pa disciplinume. Nuk është ta që gjatë një meditim nga Diona Bellanica, kisha pos qef një meditem. Mirë po përgaditem dhe po e presim. Oke. Dë bëa të shërë. Mund të pas vetëm të fjallu lutem? Po? Ju përshëndes të gjithave. Ishtë të më rëtëndushme. Diana të dua shumë zë nepe të rita, mimin du të gjitha. Sepse përcollët një energji pozitive, unë kam edhe emocione, sa doj që flas me juve, ju kam dashuri, duat se më vetëm dy fjalë, që i kam suar dhe mi e shtëruar paka shumë të Mimi, mi njoje, që Mimi e përmandi, falenderimin dhe fjallën. Fjalla është Zoti, dhe Zoti është fjalla. Këtu jam përmbajtur gjithmonë që vetëm të reguloj fjallet e mija që farë unë flasë gjatë ditës, mendimet e mija që farë unë krijoj gjatë ditës, deri sa të harri atje ku unë dua. Dhe dhe ato sa vetëm një gjithë vogël që e kam dhirë shumë Stambolli dhe jam e sigur që do vi edhe sikur të nise me makinën time deri sa të harri në Stambolli. Ju përqafoj dhe të shihemi në Stambol. Falemderit shumë. Ju takofshim. Pra dhe një herë, para se të lejohet meditimi, edhe një herë po e përsëris, ofertën
Black Friday me 50% zbritja është niveli 1 deri në nivelin 5. Mentorimi me 50%, ndërsa kurset tjera janë me 80%. Dhurat më të mëdha. Zisi duhet më pas. Deri në 80% zbritje. I Zeynepe, i kam shënuar edhe në chat. I kanë në chat. Mirë po, pa, pa, persona që do e ndjekin edhe pas. Pas andaj Zoomin. Dhe t'ja u bëjmë ditur. Po e përfundoj me meditimin e Dianës dhe për fund jemi në prag të festës së nëntorit, urime dhe gëzuar, edhe ku do në bot valoft i lirë Shqiponia jonë krenare, për sukseset e trive e gjithë popullit tonë. Një falendraj dhe unë e vëshirëve, e kom përgatit një meditim meditim falenderus, është pak për shërimin e trupit. Jo pak po shumë, se unë për mu ka vlerë shumë të madhe, ama shumë e shumë e kinin pikat shkurta, një 3 minutë që a 4 minutë, që që ju uroj, një lëmë të rritë pa thunë që dhe. Falenderit që mërët pjesë, e bashkëbisedut, e ndot historinat bukra, eksperiencat bukra me ne, shumë, ju dua. Faleminderit juve, na keni kënaqur, jeni të mrekullueshme. Faleminderit shumë. Faleminderit Uta dhe ti, të dua shumë. I falenderoj të gjithë pjesëmarrësit në Zoom. Dhe ju uroj një shëndet lumturi pa fund. Ju dua shumë dashuri për ju.